se ju tham pak më herët do të ktheheshim me një tjetër të ftuar. Ajo është një vajzë shumë e talentuar. Në fakt dashuria e saj për pianon ka nisur në moshë shumë të vogël, jo sepse është shumë e madhe. Megjithatë, nëse flasim për një vajzë 7 vjeçare, e cila në familjen e saj nuk është se ka ndonjë traditë të gjatë me muzikën, pra le të themi, nuk është se kanë qenë ato modelet brenda familjes që e kanë stimuluar dhe e kanë bërë që veshja e saj të rrjetë tjet, ajo që është sot ka prekur skena pafund, ka medalje, ka certifikata, ka tituj të cilat tregojnë më së shumti mbi talentin, pasionin dhe të ardhmen e Kristel Karagjozi që është me mua në studio. Mirë se erdhe. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për fjalët e mira. Ka më shumë se sa kaq, nëse unë do lexoja sa shumë ke bërë ti deri më tani, jam bindur që do të merrja gjithë kohën që kemi parashikuar për këtë bisedë së bashkur, por do doja që të na rrëfeje ti më shumë për veten tënde, për këtë pasion të madh të ndit, profesion tashmë, se kam përshtypjen pas kaq shumë investime është ardhmja jote do vazhdoj të jetë. Patjetër. E tillë apo jo? Po. Ti e mban më vetë veten tënde mend në moshën 7 vjeçare kur ke prekur tastet për herë të parë? Unë në fakt e mbaj veten mend që në moshën 2 vjeçare, 3 vjeçare, unë kam qenë në fakt një fëmijë intonuar që në moshë të vogël këndoja ato këngët e fëmijërisë. Shkoja, kisha një piano në shtëpi, një piano të vogël që e kishin bler prindrit e mi. Edhe luaja shpesh gishtat aty dhe më pëlqente me thënë drejtën. Më kujtohet që ishte një dëshirë e madhe imja që të shkoja dhe të luaja në piano. Dhe prindrit e mi e panë në fakt dëshirën që unë kisha. Edhe kur mbusha moshën 7 vjeçare, më futën në shkollën e muzikës. Pra konkurova dhe fitova në shkollën e muzikës. Në një farë mënyre ti e ke zgjedhur vetë. Po, në një farë mënyre po. Shkollën që do të ndiqje dhe të ardhmen tënde. Por kjo edhe merit e prindërve, sepse në fakt duhet jenë shumë të vëmendshëm të kuptojnë në atë moshë se ku fëmia i ka ato talentet edhe të dhënat e tij. Po, vërtet. Dhe sot mbas një rrugtimi të gjatë duhet thënë. Patjetër. Çfarë do të thotë për ty e gjithë kjo eksperiencë dhe çfarë të jep piano kaq shumë? Më trego pak çfarë do të thotë për ty kur je aty në mes të një skene, regjia do na ndihmoj dhe me disa imazhe në fakt të performancave të tua. Mund të them që piano është bërë një pjesë e imja, është bërë një pjesë e imja e pandashme që nuk e di, unë thjesht nuk mund ta imagjinoj dot veten time pa pianon. Sigurisht kam pasur shumë arritje të cilat të bëjnë të ecësh përpara dhe sigurisht kur ti punon aq shumë edhe arrin diçka, kjo të jep stimul që ti të vazhdosh akoma përpara edhe pse jo të vazhdosh pasionin tënd dhe të arrish akoma më shumë. Unë fakt kam pasur shumë arritje. Të vërtet. Mund të përmend disa prej tyre. Një nga eksperiencat e mia më të bukura ka qenë kur kam performuar me Filharmoninë e Kosovës në vitin 2019. Ka qenë një eksperiencë që do ta mbaj mend gjatë gjithë jetës time dhe nuk e di, lumturia që kam ndier ka qenë e papërshkrueshme. Çfarë ka bërë kaq të veçantë nga performancat e tua të luash me një orkestër është diçka tjetër gjë. Është komplet, mund të themi diçka tjetër gjë se sa një performancë solo. Plus që ishte dhe performanca ime e parë, hera ime e parë që performoja me një orkestër, edhe për mua ishte magjishme çdo moment, çdo gjë. Gjithashtu qelloi koha e pandemisë në fakt. Ishte vështirësi për gjithë, sidomos për në artistët, për instrumentistët, për artistët, për gjithë. Një kohë shumë e vështirë që çdo gjë u kthye online, nuk ishte më ajo skena, ato emocionet që përcillte, duart rokitet e publikut, edhe u bë disi e vështirë. Por që në 2019, në 2021-shin, në mars vendosa të bëj një recital në Durrës për të kthyer pak atë gjallërinë, pak atë muzikën klasike. Edhe shkoi shumë mirë gjithçka, bëra në Muzeun Arkeologjik të Durrësit. Edhe ishte me të vërtet një eksperiencë shumë e bukur edhe u gëzova me të vërtet shumë. Doli dhe një foto në fakt. Po, disa fotot e tua po qarkullonin ndërkohë që ishte një foto me mësuesen time. Edhe gjej rastin të falenderoj shumë, sepse për mua është shumë e veçantë. Edhe patë në sajtë të saj, unë kam arritur gjithë të sukseset edhe e falenderoj shumë se punon me mua me një pasion shumë të madhe, shumë su se Linda Zemblaku.
edhe falenderoj shumë. Pastaj një nga aktivitetet të tjera ka qenë isha në Vjenë në fakt, në Korrik. Po, që ka qenë një tjetër moment i rëndësishëm i ty. Pa tjetër. Dhe ashtë dy koncerte, isha eftuar në dy koncerte. Një nga ato ishte në Airbar Hall, është një nga skenat më prestigjoze atje, ku kanë luajtur dhe shumë kompozitor të njohur. Edhe ishte me të vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Këto ishin në diplomat... Certifikatat e tua. Po, gjatë kohës e pandemis, kam gjithë kohës kam shkuar në për konkurse, kam shkuar në Moskë, fitova çmim të parë dhe medalja ari, në Kanada çmim të parë, në Montreal çmim të parë. Të që? Edhe... Mund të them që sa do jam përpjekur të angazhohem, po prap si skena, si ato emocionet të skenës. Me gjitha ato, edhe këto janë medaljari, janë shumë motivuese për një artist, për më tepër të moshës tënde, që e ka, kjo është ajo mosha që po më tregojnë në fillim të bisedës? Kjo është mosha 2-vjeçare, 3-vjeçare. Këtu është... Këtu ka filluar më zyrtarisht, po të temi. Këtu kam që 7 vjeç, kam filluar klasën e parë. Qëfar të thotë për ty që pjesë më të madhe të fotove i ke pikërisht në këtë pozicionin këtu, pra ndryshon cilësia e fotos, por ama ti e gjithmonë e ullur në piano. Është një kënaqësi kur e shikon veten kështu mbas 10 vitesh për shumë ose më shumë, nuk e di, është... Më duket sikur është diçka që e kam pas që e vogël të destinuar. Është vitur me ty, është pjesë e jotja. Nuk e tërsisht. Thuhet për artistët në përgjithësi, instrumentistët në mënyrë të veçantë, se në momentin që vendosin se kjo do tjetë e ardhmja e tyre, fëmiria kalon në një plan të dytë. Për ty si ka qënë? Në fillim, me thënë të drejtën, ka qënë ajo mosha 7 vjeçare, ajo mosha që normalisht ke qef një qik të luash me shoshet. Dhe jo vetëm në atë mosh, por edhe në tete, po dhe në moshën që jeti tani, me sigurin një pjesë e mire shoqeve do t'jen në kafe. Unë thëmë se nëse ti mësosh me këtë rutin të ditës, arrin dhe ta menaxhosh kohën dhe për të bërë gjërat tjera. Është, kur arrin një lojë moshe, mund të menaxhosh kohën t'i bësh të gjitha, ato që do në t'i bësh. Edhe ka qënë pak e vështirë në fillim, por duke u rritur, duke u bërë gjë e imja një rutin, e përdiqme e imja, nuk mund të them që e kam problem. Po edhe prindrit e mi, pas ta janë gjithmonë jam munduar që t'ma kompesojnë gjatë pushimeve verore, më kanë shkuputur shumë pak, por që herë pasherë. Sa është shkuputja më e gjata e jotja? Më e gjata. Unë zakonisht pushimet tona familjare, gjithmonë planifikohen, për shembull kisha koncertet në Vjenë, dhe nejtëm 3-4 ditë më shumë. Dhe u shfrytëzua edhe për ndonjëllësime, kuptaj. Shumica e pushimeve të mija më gjata janë me piano. Që do të thotë, shkoputje nuk është se bëhet, apo jo? Shumë pak. Të thuash 10 ditë, 2 javë, ti nuk do të prekësh piano me ndërë. Pse çfarë ndodhë nëse do të merë një vendim të tjilë, qoftë edhe për pushime? Pikë se pare është e vështirë, unë nuk mundem të bëjt dotë, nuk e di, nuk rritë dotë. Të mungon, do më thëmë, e para është lidhja emocionali që ti ke, dhe pas taj në performans të ndikon? Normalisht, është që se ti e len një ditë piano, në ajo të len të 10 ditë, dhe që duhet studio gjdo ditë, ti përkushtoj gjdo ditë që të arrish aty ku do. Gjdo ditë nga sa? Kjo rutina jote, pra sa orë nga dita jote janë e ullu në piano? Mund të them që 5 orë, ose më shumë, gjatë fundjavës, i merë piano. Është e vështirë, ndoshtë atjere që e dëgjojnë, duket shumë e vështirë, por një artist, një instrumentist e kupton që është një gjë normale. Pjesë normale e garkesës të ditës. 2022 që ka planet të tjera për ty. Po. Qëfar të pretë? Më presin shumë gjë. Unë tani në gusht isha në Bienale, janë netët e muzikës klasike në Durrës, e cila organizoj çdo 2 vite, dhe aty fitova gjithë çmimin, gjithë bienalen, dhe mora një javë në Spanjë. Kështu që një javë jam në Spanjë, në 2022-shin, për një ose dy koncerte. Gjithashtu do iki dhe në Itali, kam një recital në Itali, të cilin ma dha kryetari i juris. Jam në Spanjë, në Stambol, kam një recital në Stambol, që u shtyn nga pandemia. Kam një recital në Portugali.
Edhe gjithashtu jam e ftuar në Airbar Hall në gusht të 2022-shit. Do me thënë, jam... viti jo të shmbyllur. Është... Ti e ditë që të pretë në 2022-shit, në mos do dalin dhe të tjera aktivitete rrugës. Jemi duke të ndjekur në një moment? Pa. Nga performancët e tua, e dëgjojmë pak sekonda? Pa. Synimet e tua të studimeve, por pse jo edhe të kontratave në lidhje me profesionin që mund të bësh në vazhdim, janë për jashtë Shqipërie? Po, pa tjetër. Okay. Unë kam disa vite në fakt që shkoj për masterclass në Vienë. Aha. Edhe kam një profesor atje me të cilin bëj masterclass dhe mendoj që në një të ardhme studimet e larta ti vazhdoj atje. Ky është një dëshira ime që them se do ta bësh realitet, por aq kohë sa ke arritur kaq shumë deri më tani dhe kaq shumë talentuar sa ti je. Ne jemi duke shkuar drejt fundit, koha është për ty për të shtuar diçka nëse ti do kishe dëshirë. Po, unë dua të falenderoj familjen time. Sigurisht sepse fal tyre un jam këtu, fal mbështetjes syre, fal për çdo gjë kanë qenë pranë meje dhe më mbështesin në çdo hap që bëj. Edhe gjithashtu mësuesen time që falenderoj shumë dhe po shumë fort për çdo gjë. Faleminderit që isha në studio. Faleminderit shumë sukses. Shumë faleminderit. Dhe jam e bindur që nëse ne do të kemi një intervistë në sta vitesh bashkë, me siguri do të flasim për skena shumë të mëdha edhe për një rritje tënde profesionale në Maja. Faleminderit. Por të shkëlqesh kudo. Faleminderit që ishe këtu. Faleminderit. Ndahemi bashkë në studio, do të jemi nesër në orën 15:30 për të nisur një tjetër transmetim. Vazhdoni të qëndroni me News 24.